njeras dune ka ndodhur mbrëm në rrugën Bajram Batiri në Prishtinë, ku nipi dyshohet të ketë ushtruar dhunda i gjyshit të tij. Burimet brenda prokuroris kanë bërë me dije se pas një mosmarrveshjeje mes tyre, nipi po dyshohet si kishte sulmuar fizikisht gjyshin e tij 71 vjeçar. Sinjali mëson se gjithçka dyshohet të ketë ndodhur kur i dyshuari kërkoi para nga gjyshi i tij për të blerë alkool dhe pasi nuk i mori, i u vësh sulati dhe e sulmoi. Përballë kësaj situate ky i fundit ka kërkuar ndihmën e policisë e po ashtu ka marrë edhe ndihmë mjekësore. Si rezultat i raportimit të rastit, i dyshuari është arrestuar dhe shoqëruar në stacionin policor, ku është intervistuar në cilësinë të dyshuarit. Me urdhër të prokurorit të shtetit, i njëjti është dërguar në mbajtje për veprën penale, dhunë në familje.